Gjatë ditës ka vazhduar përbalja nga distanca në mes zyrtarëve të degës së LDK-s dhe pushtetit lokal të Ferizajt. Ky subjekt po konsideron se ndryshimi i lokacionit të spitalit që u bë dje nga kuvendi komunal bie ndesh me planin zhvillimor komunal. Madje antari i komisionit për shëndetësi i LDK-s Gëzim Kokollari gjatë një konference ka thënë se ky plan nuk mund të ndryshohet e as të rivlerësohet pa kaluar një periudhë kohore, teksa ka shtuar se ky ndryshim është bërë për interesa të pushtetit. Por kështu nuk po mendon edhe pushteti. I pari drejtorisë urbanizmit Dulzim Aliu ka thënë se projekti i spitalit është projekt i PDK-s, ndërsa ka shtuar se ish pushteti i LDK-s e ka zvarritur tej mase këtë projekt. Ai ka përjashtuar telashet që mund të ndalin me pushtetin qendror. Spitali rajonal i Ferizajt është projektuar, është nderuar dhe është nënshkruar nga gjatë mandatit të qeverisjes së LDK-s në nivel qendror, po ashtu në nivel lokal të kryesuar nga kryetari zoti Morenc Força. Ndërsa PDK në vazhdim në vendimeve të kundërleqme që po i merr nga seanca e parë edhe dje po ashtu e mori një vendim të tillë në kundërshtim të plot me planin zhvillimor komunal. Me licitacionin e fuqi, plani zhvillimor komunal nuk mund të ndryshohet as të rivlerësohet pa kaluar 8 vite nga data e hyrjes në fuqi. Por siç duket qartë, interesat ekonomike të eksponenteve të lartë të PDK-s dhe të njerëzve të afërt të tyre e kanë shtyrë kuvendin komunal në Ferizaj që jo vetëm të marrë vendimin në kundërshtim me ligjin, por ato janë në kundërshtim të plot me interesat të qytetarëve të komunës së Ferizajt. Projekti i spitalit është projekt i kryer, i përfunduar në vitin 2013. Ka qenë i tenderuar në nëntor të vitit 2013, edhe i përfunduar në dhjetor të vitit 2013. Në vitin 2014, pas ndërimit të pushtetit, atëherë kur qeveria Sfaqa mur pushtetin, i ka ndryshu edhe projektin edhe vendin e ndërtimit. Fillimisht ka qenë të tregu, ish tregu i kafshëve, edhe e ka ndërgu të parcela që tashmo është e njohur në kazerm, ofër kazermas, ose porgot Liria. Qeveria Sfaqa ka pos, e ka zhagit atë shumë, këtë projekt, të lashtet që ata përmunduhën mi paracitë, për shkak të planit zhvillimor komunal. Në fakt, të gjithë tashmë unë jam mundu për me bëhet njohur për të gjithë që planit zhvillimor komunal i ka disa të meta. Disa të meta për të cilat ministria e planifikimit nga ka dhonë rrugën, si ti përmirësoj. Unë në një mbledhjet kuvendit, në mbledhjen e parë të kuvendit, kam fillu disa procedura për mes kuvendit për me përmirësu plan zhvillimor komunal me procedura, do më me debate publike, dhe ata na kanë kthyer përgjigjen që nuk ka nevojë sepse plani zhvillimor komunal hartohet për 8 vite. Dhe nuk ka nevojë dhe është ndalueshme me leg, në fakt nuk është ndalueshme, por nuk është e lejuar me leg që të bëhen procedura për përmirësim të PZK-s. Por na kanë dhënë udhëzimin që secilën çështje që ka të lashtë na mund të marrim vendim në kuvend për mi procesu, për me vazhdu. Të lashtë tash, neve që po na dalin, kryesisht janë të destinimet e si përfaqe, të destinimet e tuka. Unë e mundova edhe dje në mbledhjet kuvendit me provu me një fakt që pas miratimit për PZK-s ka qenë një ndryshim i destinimit tukës, gjë që ministria ka pranu. Dhe si pas saj, nuk kemi me pos të lashtë, të cilat po i pretendon edhe ish kryetari Sforca. Në mbrojtjet e këtij qendrimi, zyrtarët e LDK-s kanë dhënë arsyet sepse është më mirë që spitali duhet të ngritet në hapësirën afër kazermës. Unë në cilësinë e këshilltarit politik të Ministrit të Shëndetësisë në mandatin e kaluar, kam qenë i kyçur direkt në zhvillimin dhe realizimin e këtij projekti dhe sipas ekspertëve të shëndetësisë, ata e konsiderojnë Ferizajin si një qytet ndër qytetet më me fat në Kosovë që kanë një lokacion të tillë, që për shkak edhe përveç të kushteve jashtëzakonisht të mira natyrore, është në periferitë të qytetit dhe nuk e pengon trafikun që ashtu është jashtëzakonisht i ngarkuar në Ferizaj. Pra nëse PDK do të kishte vetëm një arsye racionale në interes të tolit për ndërimin e parcelës e spitalit të Ferizajt, nga pishat të tregu i kofshëve, LDK sigurisht që do të mbështeste, por dja ta treguan që nuk e kanë asnjë arsye të vetme përveç interesit të tyre personal dhe të grupeve të tyre. Në këtë kontekst, edhe zyrtarët e komunës kanë paraqitur qendrimet duke ofruar shumë fakte, sepse spitali nuk duhet të ngritet tek hapësira e parkut të Lirisë. Një prej arsyeve kryesore është vendi, që është larg, është të gjitha rrugët e qytetit përfundojnë vetëm në rrugën e shtimës dhe një prej kushteve kryesore për një spital rajonal është qasja e lehtë e rajonit, që rruga e shtimës nuk i plotëson ato kushte. Është larg, është pjesësia e rrugës është 40 shkollë. Tash, verës është problem me shkuar limodimin, nuk ka infrastrukturë të kanalizimit, as të sjellësit, as nuk ka energji elektrike,
kam domthonë për me vetëm infrastrukturën për me qenë gatshme për me ndërtu duhen investime shumë të larta. Ata po mundohen, janë mundu dje me thonë që këto janë interesa ekonomike të dikujt, unë sinqerisht më vje shumë keq, bile pa pretendime që edhe me qujtë edhe mafia ndërtimet ka qasje në këtë. Po megjithat këto janë tek alushme, janë politike. Në LDK thonë se ndaj kësaj çështje nuk do të heshtet, por që të drejtën e tyre do ta kërkojnë dhe do ta mbrojnë në institucione tjera. Siç dihet, Kuvendi Komunal i Ferizajt pas një debati dje ka miratuar vendimin që spitali të ngritet te ish tregu i kafshëve.